E qartë, mirë, zotë Daudi, ndjekemi tjetërin serë dhe më pas rikëthemi. Grupi armatosur Hezbollah ka emëruar Naim Qassem si udhëheqësin e tij të ri sipas një deklarate zyrtare të publikuar të martën. Qassem, i cili më parë mbante postin e nënkryetarit të grupit, do të zvendësojë Hasan Nasrallah, ish liderin e Hezbollahut, i cili u vran në një sulm izraelit në Beirut në fund të shtatorit. Dekja e Nasrallahut sunon një moment të rëndësishëm për grupin, pasi ai kishte udhëhequr Hezbollahun për disa dekada, duke transformuar atë në një forcë të fuqishme politike dhe ushtarake në Liban. Pasi sulmit dhe disa operacioneve të tjera që sunonin zyrtarët e lartë të Hezbollahut, tensionet në rajon janë rritur ndjeshëm, duke nxitur shqetësime për përshkallëzimin e konfliktit mes Hezbollahut dhe Izraelit. Naim Qassem pritet të sjellë një qasje të re në udhëheqje, teksa grupi përballet me sfida të mëdha si në arenën e brendshme politike të Libanit, ashtu edhe në rrafshin e gjerë të konfliktit rajonal. Mirë, zotë Daudi, çfarë ndryshime strategjike pra pritet të sjellë edhe emërimi i Naim Qassem në drejtimin e Hezbollahut? Po, unë aty do t'ja urojsha detyrën e re, e merë në një kohë kritike për popullin e Libanit. Ai si duket nga veshja është hoç, pra është shkolluar në Iran, i takon drejtimit Shia, po nuk është si Nesrullahu, i cili ishte me turban të zi, që është simbolike familjes së profetit Muhammed. Pra, kuptohet që nuk e ka peshën e njëjtë si Nesrullahu, i cili gati 30 vite ishte duke u thequr Hezbollahun dhe duke e sjellur në fitore, sidomos në vitin 2006 kundër Izraelit. Por besojmë që do të vazhdoj rrugën e Nasrullahit, kuptohet me mbështetjen e Iranit. Të gjithë armatimin, shkollimin, mbështetjen financiare, Hezbollahu e merr nga Irani, dhe kjo mbështetje kuptohet që do të vazhdoj sidomos tani, kur Izraeli e sulmon Iranin, dhe Irani tani e kësnon Izraelin që do të kundër përgjigjet, dhe unë e shpresoj që do të kundër përgjigjet që ta disiplinoj Izraelin që ta ndalë genocidin ndaj libanezve dhe ndaj palestinezve, prandaj uroj sukses dhe fitore liderit të ri të Hezbollahut. E shërë, zotë Daudi, ndërkaj si mund të ndikoj dhe ndërimi i leadershipit pranë në marrëdhënien të Hezbollahut me Iranin edhe Sirin? Po tani, me Sirin, marrëdhëniet janë të mira, sidomos gjatë luftës qytetare, ta qujmë, apo intervenimit të perëndimit që nëpërmjet terroristëve që ta ndryshojnë qeverinë e Sirisë, apo që ta shkatrojnë Sirinë, që të përforcohet Izraeli në lindjen e mesme, Hezbollahu i doli në ndihmë Bashar al-Asadit, prezidentit të Sirisë dhe regjimit të tij, dhe kuptohet që ja ka borxh Siria tani që kur Hezbollahu gjendet në luftë, që t'u del në mbështetje, dhe bashkëpunimi do të vazhdoj. Tani libanezët kemi gati 1 milion refugjat për shkak se ikin nga bombardimet e aeroplanëve dhe raketave të Izraelit dhe shumë prej libanezëve tani shkojnë si refugjat në Siri. Pra e bashkëpunim do të vazhdoj dhe ne shpresojmë që ata do të përforcojnë, sidomos me mbështetje të Iranit, Sirisë dhe me grupet tjera të rezistencës që të bëjnë një sulm të përditshëm kundër Izraelit dhe të dalin fitimtar nga kjo luftë, dhe unë e shpresoj shumë që ata do të dalin fitimtar. E qartë, mirë, zotë Daudi, për ta mbyllur, sepse jemi në fund, a pritet që kjo strukturë e re pra të çojë në riorganizimin e fuqisë ushtarake të Hezbollahut? Tani, Hezbollahu është i fuqishëm, edhe pse ne ndigjojmë shumë nga propaganda izraelite, se thuin i kanë shkatruar raketat e tyre, dhe udhëheqësinë e tyre, por Hezbollahu është ideologji, nuk mbaret nga personet, ata gjenden të okupuar dhe janë nënsul, dhe kuptohet që kush e di sa të vrasin izraelitët leadershipin, do të dalin fëmijët e tyre, miqtë e tyre dhe ideologjia do të vazhdojnë. Nuk mund Izraeli me një popullat 6-7 milion banorë që ka, që ta nënshtroj botën islame, botën muslimane, pra që është e kohë kur do të dërzohet Izraeli, kjo rezistenca ka zgjat 70 vite, do të zgjase edhe disa vite, nuk është asgjë më shumë, Hezbollahu është i gatshëm, ata luftojnë për të bërë martir, për derisa cionistët janë ateist, nuk besojnë në botën tjetër, duan që të jetojnë mirë në këtë botë, mirë po Hezbollahu dhe Hamasi u a bëri jetën gjehenem izraelitve dhe dal nga dal, ato si kolon, si kane, po ashtu do të shpërngulen nga shtetet nga kana erë,